Nëse jeni emigrant i rikthyer në vendlindje, minoritet rome e egjiptian apo person që trajtohet me ndihmë ekonomike, mund të riparoni falat fshatin ose të vishni muret e shtëpisë. Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit ka hapur thirrjen për projektin e investimeve të strehimit social për përmirësimin e kushteve të banimit. Në dhjetor të vitit 2023 u hap thirrja për 61 bashki të vendit, të cilat shprehen interes vetëm 30 prej tyre. Pas aplikimit dhe dorëzimit të dokumentacioneve, ngrihet një grup pune i cili shqyrton të gjitha projektet ZMZ për të arritur dhe për të finalizuar se cilat janë ato bashki të cilat sipas termave të referencës plotëson kushtet për të kualifikuar dhe për të shpallur fituese. Në total rezultuan 22 bashki fituese. Bashkitë përfituese nisin me Shkodrën e Lezhë në veri për të zbritur në Kavaj e Librazhd. Pjesa tjetër e bashkive gjenden kryesisht në juglindje të vendit. Familjet me kryefamiliar të moshuar pa përkraje dhe personat me aftësitë kufizuar do të kenë më shumë përparësi ndjekur nga ato me ndihmë ekonomike, komunitetet dhe familjet me një prind apo gra kryefamiliare. Aplikimi nga ana e qytetarëve duhet bëhet në bashkinë ku ata janë të regjistruar, kryesisht në prekin banesa, në zona informale, në zona në qytete dhe fshatrat të cilat ndoshta kanë duhet dhe kërkohet vëmendja e veçantë për përmirësimin dhe cilësinë e jetesës. Ky është një program i cili, nëse marrin programin e përmirësimit kushteve të banimit, bën rregullimin e atyre banesave të cilat nuk i kanë kushtet e duhura. Fondi në dispozicion këtë vit është përllogaritur në masën e 490 milion lekëve. Në raport me një vit më parë, ai rezulton të jetë zgjeruar me 170 milion lekë apo 53%. Varet në varësi të numrit të familjeve dhe kategorisë që ne i përkasim. Minoritetet rome dhe egjiptiane kanë përparësi, padyshim sipas numrit të familjeve që ata kanë, mund të shkojnë nga 12 deri në 16 milion lekë përmirësimi dhe rregullimi i objektit banimit. Po sa para do mund të përfitojnë familjet për të riparuar banesat e tyre? Për të përfituar nga programi i strehimit social, qytetarët mund të aplikojnë në portalin qeveritar i Albania. Brenda vitit pritet të përfundojë riparimi i të gjitha banesave të atyre që do të shpallen përfitues.